gjendeme në fermën për prodhimin e mishit të zogut, gjithsesisht brojlerëve, e cila është pronë e zotrinë Mirza Termaliçit, e cila mirret kryesisht me prodhimin e mishit të zogut, brojlerëve për një kohë mjaft të gjatë, mirë po vazhdon traditën e prodhimit prej vitit 2000 me sa kemi shënime, mirret me këtë prodhimtari. Prezenca vet e jona për momentin është prezentojmë drejt për drejti Ministrinë e Bujqësisë, shërbimet këshillimore pranë Ministrisë Bujqësisë, kurse ne jemi prej zyres të drejtorisë së bujqësisë këtu në Gjilan, në kuadër të zyres për shërbime këshillimore. Bashkëpunimi me zotrinë Muzafer Maliçi ekziston edhe para kësaj kohë, mirë po do të vazhdojmë edhe tani për momentin ku edhe gjendemi këtu. Prodhimtaria e mishit të zogut është një nevojë e momentit, po qëllimi kryesor është një prodhimtari e shëndosh e këtij prodhimi, i cili është shumë i nevojshëm për ushqimin e mas njerëzve ose konsumatorëve këtu në komunë. Ne japim një përkraje nga se prodhohet një mish kualitativ, nuk prodhohet, nuk vin me transporte të jashtme ose me një prejardhe jo të sigurt, po këtu prodhohet drejt për drejti një mish i zogut mjaft i sigurt dhe mjaft i freskët për komunën, po edhe për tregun më të gjerë. Besoj se këta pronar do të vazhdojnë edhe prodhimin edhe shtimin e kapaciteteve brenda mundësive tyne, po edhe për krahjen e cila do t'i vjen nga shteti. Pregaditja dhe mbushja e objektit, pasi të arrin zogj në objekt, duhet dezinfektuar dhe duhet të pastrohet mirë, duhet të bëhet dezinfektimi me formalin, duhet kontrollohet ventilimi i ajrit, duhet kontrollohet dhe ndriçimi, gjitha pajisjet që duhet jenë për zogj. Transportimi vjen me mauna nga shtetet fqinje, nga Serbia, nga Macedonia, dhe ndërgjat transportimit mauna do të ketë ventilim dhe të vinë zogjë shnoshën dhe mirë, kështu që temperaturat e jonë gjatë transportave që vinë zogjët për një ditur këtu, temperaturat do tjetë rrët 36-32 gradë Celsius. Në 3 javë dhe në 4 javë të para do të jetë 33-34, 3 javë të para, jo 33, temperatura do të jetë. Në bas 3 javë, 4-5, si shkojnë, dhe do të jetë temperatura në 28 gradë, sa që mund është me bo ma freskët për zogjë. Është ma mirë për zhvillimin e tyre dhe është ma mirë për shëndetin e zogjë. Lakështia e ajrit duhet të jetë 50-70% javët e para, javët e tjera në vazhdim duhet të jetë 60-70% maksimumi. Po ventilimi i ajrit duhet të jetë i pastër, shkaku arsyeja që mos ketë mikrobe, ajri mos jetë i nxehtë, po të jetë pak i më i freskët se sa që nevojitet, dhe zogu rritët ma shneqëm shkoku i ajrit edhe i pasër të isaj. Sasia ndryqimit, ditën e parë, përmendoj, javën e parë ose javën e dytë, do tjetë 24 orë ndryqim, javë në vazhdim shkojnë t'ju aeroduktu gjdo dy orë i aeroduktuar. Ka me pas ndryqim ma pak se 24 orë. Në hapsirën tonë, në zogjve brojler, maksimumi do tjetë 35 zogj në meter katëror, 30 është minimumi, që do tjetë 30 është ma e mirë, shkoku i zhvillimit zogut dhe i trashës së ditës, në meter katëror. Thank you.
ushqimi që startojnë është starteri, që është me 22% proteina, dhe ushqimi dytë është finisheri, që është me 18% proteina. Zogjt për prodhimin e mishit qëndrojnë drej 42 deri në 50 ditë, që arrin pesha minimale dhe maksimale rreth 2 deri në 2 kg e 500 gram. Varësisht nga pesha finale, plasohemi tregun e kena nëpër Gjilan, që i marrin qytetarë, shumica qytetarëve, dhe kemi bashkëpunim me thërtorjet në Gjilan ose në të tjera vende të Kosovës. Varësisht i shesmi më shumë në objekt. Kërkesa është në maksimale. Plasimi bëhet shpejt, në mënyrë intenzive, dhe mrena 10 ditëve duhet lirohet objekti tjetër për zogjt e tjerë që të ditë. Neve bëjmë dezinfektimin e stallës, fillimi, bëhet me dezinfektimin të sana jodë ose virkon S, edhe pastrohet objektit, të një bëhet dezinfektimi, shtrohet kashta ose byku i sharës, edhe presëm zojt, edhe ngrohim objektin, edhe presëm zojt që me ardhë për me fut në temperaturën dikon 35 grad, minimumit dhe të me qenën në shtalë, edhe zogjët një ditor vinë këtu në varet prej transportit kamioni që shë kanë në ta kohës, në të më konë gatë që me temperaturë dhe me gjitha parametrat që a i vinë këtu. Pas taj kamioni vjen me furgon që i kanë ata të apostafat zogjë një ditorë, kur të vinë këtu, vinë me temperaturat konstante të kamionav, edhe vendosin këtu në këtë shtala temperaturat konstante, qitër në vitaminat, ushqimi, si dhe gjitha parametrat që shdo të me kanë këtu në farmë. Zogjët në fillimin e javës parë kanë me starter, do të me qenë në kjo ushqimi me 24% ose 26% proteina, që për zhvillimin e matutjeshëm tyre, dere në ciklin e therjes ose prodhimit vezve. Vakcinimi bëhet me regullë, është një kastës, gamborës, lijes, është një vakcinimi e fundit është në gjoks që i pët për mbrojtjën e tufës, për vojtje, për smundje, për gjitha të infektime që ka vinë për jashtit ose për nëjë diqka i tjetë, ajo i mbronë kje fundet. Pas ta i shkojnë shemëll në prodhim, deri sa të zgjasin shemëll ciklit të njënë.